Derbi i qytetit të Tetovës në mes skuadrës e shkëndijës dhe Renovës ka përfunduar pa fitues. Në një loj mjaftë korekte dhe cilësore të dy ekipet tetovare janë darë të knatjur me nga një pikë, në ndeshjen e cila përfundoj me rezultat një me një që kjo rezultat të jetë deri në fund të takimit i pandryshueshëm, më meritor ka qenë portjeri i shkëndia Zahov, i cili ka patur edhe një paracitje të shkëllqyër. Në këtë ndeshje, ekipi i Renovës të një kualitet më të mirë, ndërsa ka përsëritur lojen si kur edhe kundër vardarit, kur arriti të marrë një pikë. Dhe me këtë ndeshje Renova në dy ndeshje të fundit arin që të ndalë dy ekipet kryesore në ligën e parë që pretendojnë për titullin e kampionit. Dy gollat u shënua në pjesën e dy të takimit. E para që kalojnë e e përsi ka qenë shkëndia për mes futbolistit Stenjo Junior në minutën e 29 të takimit. Por të përzgjedhurit e trajnerit që tip Osmani nuk u dorzuan dhe rikësujen në loj duke barazua rezultatin në minutën e 63 për mes futbolistit Visar Musliu. Deri në fund të takimit u regjistruan edhe disa raste por që përfunduan pa rezultat konkret dhe me këtë rezultat është përmbyllur derbi i qytetit të Tetovës Shkëndia Renova 1-1. Në ndeshjet tjera u arritën këto rezultate. Pobeda Rabotnitshki 2-1, Bregalnica Makedonia Gjorqe Petrov 1-2, Shkupi Sileks 1-1, Vardar Pelister 1-1.